Demokracia është rënë shoqëror sistem qeverisës ku të gjithë njerëzit kanë të drejta të barabarta, çdo qytetar ka të drejtë të votojë dhe çdo qytetar ka të drejta të barabarta në punësim, shkollim dhe arsim. Demokracija je najbolje društveno uređenje koje je smislio čovjek, međutim ne zato što je ona savršena, već zato što su se ostala društvena uređenja pokazala loše u prošlosti. Međutim, kod nas, balkanskih naroda, demokracija prolazi kroz prizmu, neku vrstu prizme koja je veoma loša iz razloga zato što se ona manje osjeća što je stanovništvo siromašnije. Kosova është shtet demokratik, e përcaktuar edhe me kushtetutë dhe me ligjet e saj, dhe mendoj që demokracia është një sistem me cilën vendos shumica. Ja së demokracijom shvatam sve što možeš da ispoljiš napolje bez straha da će neko da ti sudi. Bitna je zbog pluralizma u odlučivanju. I kada kažem pluralizma, ne mislim na to da više osoba učestvuje u nalaženju rješenja za neki problem, već da više društvenih grupa učestvuju u rješavanju nekog problema, a da sve vreme vodi računa o zaštiti svojih najosnovnijih interesa. Na taj način se stvara podloga za kakvu takvu jednakost u društvu, jer onda političari mogu da donesu informisanu odluku koja će načiniti najmanje štete, jer ne postoji politička akcija koja ne košta bar neki sloj društva. Demokracia është e rëndësishme për mua për shkak se çdo njeri gjykohet sipas ligjeve demokratike dhe çdo njeri ka meritat e veta. Demokraci për mua do të thotë që nëpër shkollat e mira, nxënësit e mirë të mësojnë për patriotizmin, drejtësinë dhe vlerat kulturore e shkencore të njerëzve. Demokracia mbi të gjitha është sistemi i popullit, nga popullit dhe për popullin. Rëndësia e demokracisë është jashtëzakonisht e rëndësishme. E rëndësishme se si duhet të bëhen zgjedhjet, e rëndësishme se si duhet të sundoj ligji, e rëndësishme se si duhet të funksionojnë të drejtat e qytetarëve, të drejtat e pakicave, se si duhet të konsolidohet shoqëria, se si duhet të ketë barazi. Të gjitha këto janë në nabrin e demokracisë. Të kur demokracia, transparenca dhe gjithë përfshirja janë në nivelin më të mirë të mundshëm. Demokratija je isto što i pravo izbora. Demokratija vam omogućuje da sami birate i verujete u svoj izbor. Tako da uvek treba iskoristiti ono što demokratija pruža i odabrati ono što je najbolje za vas. Baza ligjore për të siguruar të rinjëve hapësirë në vendimarrje dhe në përforcimin e pozitës së tyre në shoqëri është mjaft e mirë. Mirë po në realitet se sa respektohen këto dispozita ligjore është mjaft e vogël dhe institucionet relevante rinore nuk është se bëjnë punë atë sa duhet për të përforcuar pozitën e të rinjëve në shoqëri. Alternativa do të ishte kultivimi një frime bashkëpunuese sidomos tek institucionet rinore. Me të vërtet ka shumë pak hapësirë. Qeveria lokale nuk është duke punu sa duhet për me zhvillu rinin, sidomos në komunën e Mitrovicës. Vitet të fundit ka dhe shkurtime bugjetore në departamentin e rinis, nuk ka aktivitete sa duhet të rinis. Me të vërtet ja vlen që edhe duhet që qeverit lokale të punojnë më shumë për rinin dhe të zhvillojnë rinin, e pëndohë dhe kundërta. Ako postoji volja, postoji mogućnosti. Lokalna uprava je upravo tu da meštanima približi probleme koji su bitni za njih i koji su njima najvažniji, a mislim da, eto, pošto je podeljeno odeljenje za kulturu, omladinu, obrazovanje i sport, nekako omladina uvek ostane po strani i mislim da treba pružiti više priliku mladim ljudima kroz različite programe stažiranja, da se usavršavaju i da unapređuju svoje veštine. Mendoj që nuk kanë hapësirë të mjaftueshme, do të thotë pjesa më e madhe e popullatës Kosovës është rini. Në nivelin lokal nuk kemi sa duhet qendra rinore, nuk ka hapësirë për të bërë aktivitetet e ndryshme të ri të Kosovës, po ashtu nuk kanë edhe hapësirë të mjaftueshme të jenë në proceset e vendimarrjes. Mendoj që janë këto dy elemente me të cilat duhet punuar edhe në nivel lokal edhe në nivel qendror, sepse sa i përket infrastrukturës ligjore, të ri të Kosovës do të thotë kanë ligjin për fuqizimin e rinisë dhe ju jep një hapësirë shumë më të madhe dhe shumë më të mirë se të jenë pjesë e proceset për zhvilluar aktivitetet e tyre. Vota është e drejtë e qytetarit. Aja mund të konsiderohet edhe si përgjegjësi e qytetarit ndaj shoqërisë, po ashtu vota mund të jetë edhe si një vullnet i individit.
vota është e lirë dhe për këtë arsye në votën tonë nuk duhet të ketë asnjë mashtrim apo ndikim personal. Mendoj se çdo njeri duhet të shfrytëzojë të drejtën ligjore për të dalë në zgjedhje dhe për ta dhënë ndikimin e tij përmes votës, si dhe votoj sepse besoj në vendin tim dhe ja du të mirë vendin tim. Narod mora glasati da bi se uspostavila tradicija koja je uspostavljena stotinama godina kada je narod želeo da se uključi u političke procese. Ako se ne glasa, narod nema pravo da se žali za odluke političara koje su donošene ranije u toku vlasti, a ako glasa ima pravo da ih zameni. Kao što bi stari Rimljani rekli, glas naroda je glas Boga, vox populi vox dei. Se cili qytetar i cili ka rritur moshën 18 vjeqare, ka të drejt, por është edhe një obligim për dalur dhe votuar dhe me këtë njërë për të vendosur se kush do t'je njerëzit të cilet do t'a drejtojnë shtetin, gjithësisht qytetin ku a jeton, kur kjo bëhet për zgjedhjet lokale, dhe cila do t'jetë forma apo mënyra e qeverisës. Shumë e rëndësi se se cili qytetar, pra që ka arritur moshën madhore dhe ka fituar të drejten për të votuar, ta bëj këtë, sepse në këtë mënyrë a i bëhet vendimarës për mënyrën se si do të drejtohet shteti, kur ne votojmë për zgjedhjet nacionale, apo komuna aty, kur këtë e bëjmë për zgjedhjet lokale. Unë mendoj se një shoqëri nuk mund të konsiderohet demokratike nëse ka pabarazi sociale dhe ekonomike, pasi që të jetosh në një sistem demokratik, do të jesh i lirë dhe i barabartë në gjitha aspektet, secili duhet të respektohet pa dallim gjinie, etnie, race, orientimi, feje e tjera. Në bazë të demokracisë çdo person ka të drejta të barabarta. Mi po në një vend ku gjendja ekonomike dhe sociale nuk është një ekte të gjithë persona që jetojnë në një vend, atë mund të themi që demokracia është e mangët. Për shkak që nëse njerëzit nuk kanë kushtet elementare për mbijetesë, ata do të mirën me gjëra të tjera dhe nuk do të interesojnë me një mënyrë as demokracia. Po meni su to dva veoma važna pitanja za formiranje demokratskog društva, zato što ekonomija, ispostavila se da ekonomija bolje funkcioniše u društvima koja imaju bolju ekonomsku situaciju, jer ne možemo pričati ljudima koji se svakodnevno bore za opstanak o demokratiji, a u demokratiji je isto jako važna jednakost. Një shoqëri ku pabarazit janë të mëdha, qoftë sociale, qoftë ekonomike, gjinore apo të ndryshme, është vështirë të funksionoj si demokraci, edhe nëse një formë tillë është rregulluar formalisht. Demokracia nënkupton edhe trajtim i barabart i njerëzve të cilët për arsye të ndryshme, për shkaqe të ndryshme, mund të kenë qenë të lënë anash në të kaluaren, apo mund të mos i kenë mundësit për të marrë pjesë në mënyrë të barabart në jetën sociale shoqërore, siç mund të jetë për shembull rasti me personat me aftësi të kufizuara. Shoqëritë të cilat kanë varfëri të mëdha, shoqëritë të cilat në të cilat nuk respektohen të drejtat e minoriteteve grave apo personave me nevoja të veçanta, nuk janë shoqëri demokratike të vërteta. Vetëm atëherë kur secili trajtohet në mënyrë të barabartë dhe ashtu siç e meriton, atëherë mund të themi se një shtet ka demokraci funksionale. Demokracia u jep të drejtën qytetarëve të jenë pjesëmarrëse në proceset vendimtare, mirë po nuk u lejon atyre që të bëjnë çfarë të duan. Ajo ka ligje dhe rregulla në bazë të cilave edhe funksionon. Teško ju održati, teško ju i uspostaviti na način na koji je vidi politička filozofija. To je teško prvenstveno zato što apatija i neinformisanost glasača čine da demokratija ne funkcioniše. Vi ćete danas naći malo političara za koje možete da kažete da im je politička karijera mrtva zbog nekog skandala, a razlog za to je između ostalog i nedostatak prave reakcije od društva, jer nažalost u društvu postoji veoma visok prag tolerancije prema transgresijama političara koji u jednom trenutku postanu javne, ali ne naiđu na osudu. Naravno da jeste teško održati demokratiju, kao i sve ono što je dobro i uvek teško održati. Demokratija je sistem vladavine koji se razvija vekovima i da mi sad u 21. veku imamo obavezu da svi radimo na razvijanju i poboljšanju demokratije u našem društvu. Zapravo demokratija ima uticaj na rod, jer znamo da kroz istoriju žene su uvek bile
pod uticajem diskriminacije kad je u pitanju ne samo posao, ne samo društvo, već u svakoj sferi su diskriminisane. Tako da jedno društvo ne može biti reći da ima u svom sastavu demokratiju ako diskriminišu žene. Jedan od najvažnijih aspekta ravnopravnosti je upravo ravnopravnost po polu. Ravnopravnost polova ne znači jednostavno uključenje podjednakog broja žene i muškaraca u sve društvene aktivnosti, niti tretiranje žena i muškaraca na isti način. Ono podrazumijeva strategiju uključenja ženskih i muških interesa i njihovih iskustava u razvojne programe na način kako bi dali svoje doprinose u svim političkim, ekonomskim i društvenim sferama, na način kako bi se stekla dobrobit za žene i za muškarce podjednaka. Koptovci džinija kondi kem ti arza konšem në demokraci, sepse vetëm gjysma e popullësisë takon njërë gjini. Për shembull, 52% e popullësisë takon të Kosovës i takon gjinisë femërore. Kështu mujmë të marrim si metaforë, për shembull, sa produktive do të ishte të përdornim vetëm një dorë kur kemi dituar, njëjtë është edhe me barazin gjinore sa i përket demokracisë. Rinia mund të ndryshoj mentalitetin e sotëm, sepse për dallim prej të vjetreve është në hap me kohën, për shembull me teknologjinë. Ne po e shohim se teknologjia po ndryshon shpejt, dhe rinia po i përcjell këto ndryshime. Kurse të moshuarve ju kërkon kohë ta mësojnë, e kur e mësojnë atë, ajo ndryshon. Mirë po nga ana tjetër duhet ta shfrytëzojmë edhe përvojën e të moshuarve. Kombinimi i këtyre dyjave është një mundësi e mirë për të rinjet të japin kontributin e tyre në zhvillimin e shoqërisë. Secili i ri ka fuqi politike në duart e tij. Mirpo të rinjt në Kosovë sikur janë të pavetëdijshëm për fuqinë politike që posedojnë. Gjithsesi se të rinjt mund të bëjnë diferencën me pjesëmarrje aktive në demokraci. Mirpo për të bërë këtë, ata duhet të jenë më kërkues, më të vendosur dhe më të edukuar politikisht.